Në Universitetin e Tetovës sot filloi punime të edicioni 17 i seminari ndërkombëtar i albanologjisë. Teme e këtij seminari është tetërsia shqipe në kontekstin europian. Në këtë veprimtari shkencore, qindra studiues nga vendi dhe rajoni, përmes kumtesave të tyre, shpalosën njohuri dhe ide të tyre të bazuara mbi fakte shkencore. Ky seminar tani është bërë një qendër e rëndësishme e studimit të gjuhës, letërsisë, historisë e kulturës shqiptare e më gjerë. Ndër të tjera, sot u promovua edhe numri i ri revistës Albanologjia. Rektori i Universitetit të Tetovës Jusuf Zeineli tha se ky seminar është një nga veprimtaritë më të bujshme dhe më afatgjata që organizon Universiteti i Tetovës dhe ai si rektor bashkë me bashkëpunëtorët e tij janë shumë të interesuar që ky aktivitet shkencor gjatë rrugëtimit të tij të zhvillojë shumë anshmërinë shkencore e kulturore nëpërmjet hulumtimeve, analizave, debateve, këshillave, sugjerimeve, vërejtjeve e kritikave, si dhe prurjeve të reja nga ekspertët e fushave përkatëse. Gjuhësia, letërsia, historia, etnokultura dhe mediat janë 5 shtyllat kryesore në të cilat studiosit shkencor, ekspert të fushave do t'i paraqesin kumtesat e tyre, të cilat do t'jenë shumë të rëndësishme për avancimin e shkencëve të lartë përmendura, jo vetëm në hapësirat mbarë shqiptare, por edhe në rajon dhe gjetiu. Universiteti i Tetovës në çdo herë ka dhënë vëmendjen e dur për punën kërkimore shkencore. Këtë e dëshmon profesionalizmi dhe përkushtimi i të gjitha njësive akademike të institucionit tonë, të cilat për çdo vit organizojnë konferenca shkencore ndërkombëtare me prani të një numri të madh të hulumtuesve shkencor nga vende të ndryshme të botës. Si institucioni arsimit të lartë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, jemi munduar të ndjekim trendet më bashkohore duke kontribuar në zhvillimin e dijes dhe mendimit shkencor. Seminari Albanologjisë ndër vite ka qenë në krye të emrit që përfaqëson, ka dhënë kontribut thelbësor për historiografinë, botimet e të cilit janë përkthyer në Evropë dhe kudo në botë, studimet të cilit tashmë shërbejnë si referencë për hulumtuesit e rinj. Prorektori për bashkëpunim ndërkombëtar Selahidin Saliu në fjalën e tij theksin e vendosi te krahasimi kulturës shqiptare dhe asaj europiane. Evropa juglindore ishte pjesë e shpirtit dhe trupit të mbretëreshës së hirshme, por ishin pushtime dhe luftra si motori i historisë, siç e quajnë Brodsky, që i lëvizën pllakat geopolitike dhe geostrategjike brenda kontinentit. Prej se Evropa juglindore u bë pjesë e perandorisë osmane, ajo filloi të shihej si Europë e egër e prapambetur, si pjesa tjetër e Evropës, si zonë gri, Europë si territor, por jo si mendësi e kulturë. Ndërkat që Johan Augustsson, një gjeograf gjerman me njohuri modeste nga gjeografia, shkroi në fillim të shekullit 19 se malet Albania, Skardus dhe Heamus e ndanin nga dishullin e Ballkanit nga pjesa tjetër e Evropës. Kumtesat e tyre i prezantuan edhe panelistët e tjerë. Profesori mirënjohur nga Akademia e Shkencave të Shqipërisë Shaban Sinani e prezantoi temën Letërsia Shqipe për te i kufirit të gjuhës. Aristotel Spiro nga Universiteti i Athinës elaboroi mbi temën Përkthimi i letërsisë shqipe si mjet për integrimin e kulturës shqiptare në polisistemin kulturor evropian. Dhe Brian Joseph nga Universiteti i Ohios e prezantoi temën Fjala, gjuha në kontekstin evropian. Ky seminar është i rëndësishëm pasi që kontribon në zhvillimin dhe ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe historike tek shqiptarët. Përmes këtij seminari, studiuesit e interesuar e kanë mundësinë të ulumtojnë, ndajnë dhe këmbejnë informacione të ndryshme rreth temave të lartë përmendura.